Mirëmbrëma të gjithëve, mirëserdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në ABC News. Unë jam Juli Krisafi dhe ne do të shohim bashkë zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Një mega operacion i policisë së shtetit është zhvilluar në disa qytete të vendit me urdhër të spakut që ka lëshuar 15 urdhër areste. Mes të prangosurve është edhe shefi i komisariatit të Kurbinit, Dritan Mema, ndërsa tre të tjerë janë në kërkim. Forca të shumta policie kanë rrethuar edhe banesën në fushkuqe të ashtu quajturit baroni drogës Gëzim Çela. Arrestimet vijnë të operacionit të zhvilluar në muajin gusht flak në det, ku kap një sasi për 1 ton kanabis dhe u arrestuan 4 shqiptar dhe 2 shtetas Ukrainas. Ndjekim në vazhdim deklaratën e drejtorit policisë së shtetit Muhamet Rumbullakut. Në vijim të hetimeve intensive dhe të pandërprerë në kuadër të operacionit flak në det, të kryer nga strukturat hetimore të policisë së shtetit në bashkëpunim me SPAK, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale, trafikimin narkotikë, kryer në bashkëpunim kuadrët grupit strukturuar kriminal. Grupi strukturuar kriminal dhe kryer në veprat penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal për shtetës. Gzim Çela, lindur e banuës në Fushkuqi, Arben Dalipaj, lindur e banuës në Lorë, Roland Guza, lindur e banuës në Durrës, Dritan Meta, me detyrë shefi komisariatit policisë Laç. Ditën e sotme, policia shtetit ka ekzekutuar masat e sigurisë, arrest me burg, për shefin e komisariatit policisë Laç, Dritan Meta, dësa tre shtetasit e tjerë janë shpallur në kërkim. Policia shtetit, në bashkëpunim me homologët dhe me agjencitë lisë batuese ndërkombëtare, po punon intensivisht për lokalizimin dhe kapin e tyre. Pasi nga informacionet dhe verifikimet e deri tanishme, rezulton se këta tre shtetas janë jashtë territorit të Republikës Shqipërisë. Për të tjera detaje rreth këtij mega operacioni, unë do të lidhem tani me gazetarin Ermal Via. Ermal, përshëndetje. Jul në fakt, ashtu si kundër ju e përmend, apo ashtu si kundërisht edhe fjale e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, operacioni është në vijim të operacionit flak deti, i iniciuar fillimisht nga policia e shtetit, në bashkëpunim edhe me autoritetet e huaja siç janë Guardia di Finanza apo edhe Frontex, pasi në gusht të këtij viti u ndoq në det, pra një fillimisht një gomon e cila ishte drejtuar apo një skaf që ishte nisur nga laguna e Patokut, dhe më pas u vënë ndjekje nga efektivë të policisë dhe Guardia di Finanza, ku rezultoi se ishin disa persona që do shkonin të kryen një shkëmbimin e lëndës narkotike siç është kanabis sativa me kokainë në një veljer që ndodhej në mes të detit. Pas këtij operacioni, policia bëri të mundur arrestimin e disa personave dhe shpallën në kërkim disa të tjerë, ndërsa në vijim të këtij operacioni janë kryer, po themi, edhe ditën e sotme janë lëshuar të paktën 4 urdhër areste, ku 3 prej tyre në fakt policia e ka patur të pamundur ekzekutimin e tyre, kjo për shkak se persona të cilët ndaj të cilëve është lëshuar një masë areste, si nuk dove në vendin ton. Bëhet fjalë për Gëzim Çelën, Arben Dalipaj dhe Roland Guzën. Ndërsa për efektivin e policisë që mbante postin e shefit komisariatit të policisë Laç, Dritan Meta, e shkryer, po themi, ekzekutimi i masës arrestit me burg, ai është arrestuar dhe tashmë do të përballet me akuzat e grupit të strukturuar kriminal apo dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Sikundër edhe e përmendëm pak më herët, ka qenë një operacion në vijushmëri, ku në fakt nga ajo që ne kemi mësuar bëhet fjalë se në një nga telefonat e sekuestruar të personave të arrestuar prej muaj gusht, kanë rezultuar disa komunikime dhe më pas është bërë i mundur edhe vazhdimi i operacionit, ku ditën e sotme, sikundër e përmendën, janë lëshuar të paktën 4 urdhër areste, ku një prej tyre tashmë është ekzekutuar nga policia. Bëhet fjalë për një grup i cili operon kryesisht në trafikun e lëndëve narkotike apo edhe në trafikun kryesisht të kanabisit, kanabisi i cili prodhohet kryesisht në vendin ton, dhe më pas edhe të trafikimit të lëndëve narkotike siç është ajo e kokainës. Ermal, falenderoj për raportimin. Dhe pas 48 orë sulmesh dhe gati 800 civil të vdekur, Izraeli ka vendosur pushtimin e rripit të Gazës. Territore do të rrethohen pas ndërprerjes furnizimit me energji, me ujë dhe ushqime për civilët palestinez, në mes të cilëve fshihen grupet e armatosura të Hamasit. Sulmet nga ajri kanë vrarë së paku 400 civil. Netanyahu premton përgjigje ndaj autorëve të asaj, që ai e quan 11 shtatorë izraelit në të njëjtën mënyrë.
Gaza ndodhet në gjendje të mjerueshme pas sulmeve të vazhdueshme. Pas shpalljes së gjendjes së luftës nga Tel Aviv, forcat izraelite rrethuan zonën duke ndërprer energjinë elektrike, ushqimin, si dhe karburantin për banorët palestinez atje. Për ta mundësuar këtë, zyrtarët nga Tel Aviv njoftuan që kanë thirrur 300.000 ushtarak rezervist. Kjo është një thirrje historike pasi për herë të parë realizohet në një kohë kaq të shkurtër. Referuar mediave ndërkombëtare, lëvizjet e Izraelit mund të konsiderohen edhe si një paralajmërim për një pushtim të mundshëm të Gazës. Zyrtarët në Tel Aviv e kanë paralelizuar situatën e vendit të tyre me sulmet terroriste të 11 shtatorit të vitit 2001 në Sheba, ndërsa përballet me sulme nga grupi militant. Kryeministri Benjamin Netanyahu paralajmëroi kohë të vështira për grupin militant të Hamasit. Hamasi do të kalojë gjëra të vështira dhe të tmerrshme, ne sapo kemi filluar, ne jemi të gjithë me ju dhe do ta mposhtim Hamasin me forcë, tha Netanyahu. Netanyahu i udhëzoi qytetarët të qëndrojnë të pa lëkundur, sepse sipas tij, ata do të ndryshojnë lindjen e mesme. Ambasadori i Izraelit në OKB, Gilad Erdan, deklaroi se Hamasi kishte kryer një sulm barbar. Këta terroristë të ngjashëm me kafshët hynë në shtëpi, mblodhën familje të tëra në dhoma dhe i qelluan sikur të shkelnin insektet, gjyshrit dhe të moshuarit. Mes tyre të mbijetuar të holokaustit që duruan nazistët, u tërhoqën zvarr nga shtëpitë e tyre për herë të parë nga Hamasi dhe u dërguan në Gaza, raportohet të ketë thënë ai. Ndërkohë numri i fataliteteve vazhdon të jetë në rritje. Në Izrael kanë humbur jetën mbi 700 qytetarë, teksa numri i personave që kanë kërkuar ndihmë mjekësore i ka kaluar 2000. Nga ana tjetër, më shumë se 500 palestinezë janë të vdekur. Në mesin e viktimave raportohen edhe persona me nënshtetësi të ndryshme, duke përfshirë persona nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si dhe nga Britania e Madhe. Nga ana tjetër raportohen më shumë se 100 izraelitë të rrëmbyer. SBA, Gjermania dhe Franca e Britania e Madhe kërkojnë një zgjidhje urgjente për të ndalur luftimet në Gaza. Liderët perëndimor kanë njoftuar një takim të jashtëzakonshëm ku do të diskutojnë në lidhje me situatën në lindjen e mesme. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian ka njoftuar se do të pezullojë të gjitha paketat ndihmëse për palestinezët. Luftimet e fundit në lindjen e mesme kanë shqetësuar faktorin ndërkombëtar, të cilët kërkojnë një zgjidhje për të ndalur sulmet e ndërsjella mes Izraelit dhe Palestinës. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden do të zhvillojë një takim urgjent me kancelarin gjerman Olaf Scholz, kryeministrin britanik Rishi Sunak dhe kreun e shtetit francez Emmanuel Macron. Që për nisjes së sulmeve, vendet perëndimore kanë shprehur mbështetjen e palëkundur për Izraelin. Shtetet e Bashkuara njoftuan se po dërgojnë mjete luftarake drejt Izraelit për ta ndihmuar atë, ku përfshihet aeroplan mbajtësia Ford dhe anijet që e mbështesin atë. Bashkimi Evropian nga ana tjetër ka pezulluar zyrtarisht të gjithë fondet e ndihmave për palestinezët. Fillimisht ishte Austria ajo që pezulloi të gjithë fondet e ndihmës për palestinezët, një ekuivalent për 20 milion dollarësh financime. Mirpo një vendim i tillë është kundërshtuar nga Evin Nsir, antare e Parlamentit Evropian. Hamasi nuk përfaqëson të gjithë popullsinë palestineze. Ndëshkimi i popullit palestinez për sulmet terroriste të Hamasit nuk do t'i shërbente askujt, u shpreh ajo. Mes viktimave të konfliktit më të fundit izraelito-palestinez janë edhe 260 të rinj që po ndiqnin një festival hebre në një zonë pranë kufirit. Me rripin e Gazës, dëshmitarët të kësaj ngjarje treguan tmerrin e përjetuar pas nisjes së sulmit me raketa nga Hamasi. Përjaft të tëra adhuruesit e muzikës kishin pritur me padurim festivalin Supernova, i cili këtë vit u mbajt në Shkretëtir në jug të Izraelit, pranë kufirit të rripit të Gazës, një ngjarje kjo që përkon edhe me festival i njohur me emrin Sukot. Por këtë vit ky eveniment u kthye në një tragjedi pasi të paktën 260 izraelit humbën jetën në këtë festival, si pasojë sulmeve me raketa dhe agresionit të pamëshirshëm të grupit militant palestinez Hamas. Dëshmitarët kanë treguar se në 7 tetor dëgjuan sirenat e alarmit që paralajmëronin sulme me raketa. Dhe ky ishte sinjalizimi i parë se diçka nuk po shkonte siç duhej. Pas ndërprerjes së rrymës elektrike, një furgon me 50 terroristë që mbanin veshje ushtarake mbërritën në zonë. Pamjet e publikuara në rrjetet sociale tregojnë me qindra njerëz që vrapojnë drejt makinave të tyre për t'u larguar. Dëshmitarët e këtij sulmi kanë treguar se grupi Hamas përhapi zjarre edhe ndaj automjeteve që tentuan të largoheshin nga zona. Pjesëmarrësit e këtij festivali kanë rrëfyer tmerrin e përjetuar kur përveç raketave nisën edhe të shtonat masive me armë, ndërsa disa prej tyre thanë se u ndjen më të qetë vetëm në kohën kur pati ndërhyrje të ushtrisë izraelite.
Isha personi i parë që dola jashtë vendit ku pëmbahej festivali. Megjithatë, të tjerëve ju deshën 2-3 orë që të largoheshin. Pas të rinj që mbetën të vrar kudo, në të gjitha zonat. Ishin të rinj, ky ishte një festival për të rinjt. Kushdo që u përpoq të largohej, ata e qëllonin nga të dy anët. Një tjetër pjesëmarrës i këtij festivali tregoi për miken e tij që u mor peng. Dhjetra njerëz ishin të vrarë pranë saj. Është e pabesueshme që ajo nuk ja doli të largohej. Kishte automjete në çdo anë të saj dhe trupa të vdekur. Terroristët nxorën njerëzit nga makinat e tyre dhe i vranë ata. Përveç 260 viktimave dhe qindrave personave të tjerë që mbetën të plagosur, me dhjetra civil janë marrë peng nga Hamas i palestinez. Rreth 200 izraelitë që ndodheshin në Shqipëri kanë fluturuar drejt vendit të tyre pas fillimit të luftës. Në sinagogën e Tiranës, po përgatitet të bashkohet ushtrisë dhe kryerabini Joel Kaplan. Ai tha për ABC News se Izraeli do ta fitojë këtë luftë, siç ka fituar çdo përballje në shekuj, ndërsa falenderoi Shqipërinë për mbështetjen. Ta fëmijë izraelit dhe prindit e tyre kishin ardhur në Shqipëri për të pushuar disa ditë në Golem, por lufta ndërpreu gjithçka. Tani, ata janë grumbulluar tek sinagoga e Tiranës, duke kërkuar një fluturim të sigurt për të kthyer atje. Dikush për të bashkuar me familjen, dikush tjetër për të bashkuar me ushtrin. Sipas të dhënave të selis fetare, nga Shqipëria drejt Izraelit janë larguar deri më tani rreth 200 persona dhe pritet të largohen edhe 450 të tjerë. Okay, let's be in touch. I'm sorry about this because I did arrange. Kryerabini Joel Kaplan është shumë i zënë duke kontaktuar njerëz të ndryshëm në kërkim të biletave për në Tel Aviv. Not only trying, I'm doing all my effort to assist. Jam duke bërë më të mirën time që të ndihmoj njerëzit të kthehen në shtëpi të sigurt. The way is to leave from here to Athens. Mënyra është të udhëtojmë nga këtu në Athinë ose përmes Tivatit në Malin e Zi. Nuk ka fluturime direkt nga Shqipëria, janë anuluar. Many of them they take part in the IDF in the army. Shumë prej tyre do t'i bashkohen ushtrisë. Dhe styre ka komandant, kolonel, të cilët duhet të ikin dhe do të ikin, do të lënë gjithçka, do të ndërpresin udhëtimin dhe do të kthehen në Izrael, të shërbejnë vendit. Madje vetë kryerabini i Shqipërisë dhe i Kosovës do të braktisë sinagogën për të shkuar në luftë. I'm part of the Israeli army. I will live. Unë jam pjesë e ushtrisë së Izraelit, do të largohem ditën në vijim dhe do t'i bashkohem ushtrisë. Unë kisha shumë gjëra për të bërë, shumë plane. Por të gjitha i shtyva ose i anulova dhe do të shkoj të shërbej vendit. Përshkrimi për atë që po ndodh është i rëndë. Going house to house. Ata shkojnë shtëpi më shtëpi, ndjerin jashtë gratë të moshuara, një 85 vjeçare e marrin peng dhe e çojnë në Gaza. Taking her, kidnapping her. Fëmijëve ju vrasin të dy prindërit dhe i rëmbejnë, ndajnë nënat nga fëmijët, djegin shtëpit me njerëz brenda. Kjo është e tmerrshme, nuk ka fjalë për këtë. Por pavarësisht të gjithave, kleriku është i sigurt për diçka. No question about who will win. Izrael nuk ka pyetje se kush do të fitojë. Izraeli do ta fitojë këtë luftë, siç ka fituar në çdo situatë tjetër me të cilën kombi është përballur në shekuj. Pyetja është se me çfarë çmimi ata do të paguajnë për gjithçka bën. Edhe çmimi që ne do të paguajmë do të jetë i lartë, por Izraeli do tregoj forcën siç di ai dhe më pas do të vazhdojmë jetën ne tonën dhe ata të tyren. Por në një mënyrë që vendi ynë të jetë i sigurt. We believe in God as it says here. Ne besojmë në Zot dhe siç do të shprehja këtu, kombi i Izraelit është gjallë për gjithmonë. I biri është në frontin e luftës dhe Joel Kaplan ka këtë mesazh për të dhe ushtarët e tjerë të Adveut. To be strong and to know that all not only the all our nation. Ne qëndrojmë të fortë dhe ta dini që jo vetëm kombi ynë është pas jush, por e gjithë bota ju mbështet. Shqipëria po ashtu. And we know that we will come to the position that they will win. Ta dinë se do të fitojnë dhe kur kjo të ndodh. Të lëshojnë armët dhe të jetojnë jetën në paqe dhe të sigurt.
and put the guns down and live the life. Virtual Wars në hapësirën ku ne bëjmë bashkë televizionin dhe botën virtuale. Ky është akti i fundit i turpit të tyre. E vërteta është sot jemi më mirë. Për ta bërë Shqipërinë më të drejtë. Miqtë e ABC News, takohemi në Sport Center për lajmet më të fundit dhe ngjarjet më të rëndësishme sportive. Ndryshe nga izraelitët, mendojnë besimtarët musliman në Tiranë, disa prej tyre të intervistuar nga ABC News, ndonë se bëjnë apel për paqe, thonë se Izraeli ka synime për territore, ndaj ata mbështesin luftën e Palestinës. Konflikti është 10 vjeçar, nuk është konflikti që ka lindur dje dhe së pardje. Edhe Izraeli duhet njohë shtetin e Palestinës, duhet që të rihiqet nga pjesët e Ramallahut, ku i ka pushtuar, dhe të mendoj se edhe popull izraelit duke është i qetë. Përvësisht se është një shtetë që është i armatosur rënd, që ka dhe armë atomike, po popullit nuk është i qetë. Të dy shtetet duhet gjengjuhen e përbashkët edhe me palestinezët, përjashtoj Hamasin, sepse çdo akt është i dënueshëm. Aktet terroriste nuk janë të mirë, sepse vriten civil pa fajshën. Amo duhet të mendoj, edhe bota duhet gjej gjuhën e përbashkët me Izraelin dhe me Palestinën dhe ndërtojnë dy shtete që të jetojnë paqë dhe mirësi njëri me tjetrin. Na vjen keq boll për luftën, do të janë këtu tash, po Palestina ato janë gjithë tonat janë brenda në zemrën muslimane. Ata tash më vjen shumë keq. Unë personalisht jam krahët besimtarve dhe lutë Zotin, domethënë, që ti ndihmoj besimtarët musliman atje, se kam bindjen time, domethënë, që besimtarët musliman sipas Islamit dhe sipas fesë që ne praktikojmë, ta thashë një, nuk na lejohet që ti bëjmë dëm një gjallëse tjetër, jo njeriu, domethënë. Kjo, domethënë, lutë Zotin që ti ndihmoj muslimanët shqiptar, nuk e di aka, po që besimtarët palestinezë që janë atje, domethënë. Tokat e Izrael, Palestina, Xhamia, Aksa, është e muslimanve, këton, dhe nuk mund të vi tjetër kush atje që të na marri ose të na cënoj pa të drejta. Mund ta jetojnë në paqe, por në fundit janë edhe lutur djatë të pashmangshme, se pastaj e drejta nga ky zhvjen e din ata. Që bëjnë luftën, bëjnë mirë është që po bota të jetë në paqë. Që që unë mendoj se ata kanë çështje territore, gjithmonë marrin toka nga Palestina, hiq njerëz, hiq shtëpia, kap toka më shumë, zgjerojnë kufijtë e tyre.
Konflikti në Lindjen e Mesme ndikoi drejt për drejt në rritjen e çmimit të naftës në tregjet ndërkombëtare, një fuçi ka pi shifrën 87 dollarë, ndërsa bota i druhet një tjetër periudhë të zgjatur të çmimeve të larta të karburanteve sipas luftës në Irak. Nafta e papërpunuar Brent u rrit me 2.5 dolar për fuqi, duke arritur në rreth 87 dolar fuqia të hënën pas sulmit në Izrael. Ky i fundit dhe territoret palestineze nuk janë prodhuese të naftës, por rajoni Lindjes së Mesme ku po ndodh konflikti përbën një të tretën e furnizimit global. Frika se sulmet mund të ndikojnë në prodhimin e Lindjes së Mesme janë reflektuar në tregjet globale, duke bërë që nafta të rritet me më shumë se 4%. Analisti energjisë Saul Kavonic tha për BBC se ky shtrëngtim i naftës erdhi për shkak të frikës se tensioni mund të përshkallëzohet në rajon, pranë vendeve që prodhojnë naftë si Irani dhe Arabia Saudite. E nëse konflikti përfshin Iranin, tha ai që është akuzuar për mbështetjen e sulmeve të Hamasit, deri në 3% e furnizimit global të naftës është në rrezik. Me 40% e eksporteve botërore që kalojnë përmes ngushticës së Hormuzit, analistët parashikojnë që një konflikt mes Izraelit e Iranit mund të çojë në një rritje edhe më të madhe, deri në 10% të çmimit të naftës. Ngushtica është pika më e rëndësishme e tranzitit të naftës në botë dhe vlerësohet se rreth një pestë e furnizimit global do të mbahej peng nëse kalimi përmes saj ndërpritej. Kemi në Balkan Update në ABC News, unë jam Dinda Kajadak. Gjermania dhe Rumania do të shtojnë praninë ushtarake në misionin paqëruajtës të NATO-s në Kosovë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg konfirmon shtim të trupave të KFOR-it në veri pas Britanisë që dërgoi 200 ushtar të premten. Stoltenberg tha se dhuna e viteve 90 nuk do të kthehet sërish në Kosovë. Në një intervistë për median gjermane World, Jens Stoltenberg, kreu i aleancës Veria Atlantike, ka deklaruar se NATO është alarmuar nga tensionet që ka përfshirë Ballkanin Perëndimor. Kur u ndal në zhvillimet e fundit në veri të Kosovës, Stoltenberg deklaroi se nuk do të lejohet që dhuna e viteve 90 të kthehet. Situata në Kosovë është shkak për një shqetësim të madh. Dua të them shumë qartë. Trupat e NATO-s janë të gatshme të ruajnë paqen në Kosovë. Nuk do të lejojmë që dhuna e viteve 1990 të kthehet. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s deklaroi se zgjidhja e vetme kësaj situate vjen nëpërmjet dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, ndërsa bëri thirrje që palët të rikthehen tryezës së bisedimeve. Stoltenberg foli më tej edhe mbi shtimin e trupave ushtarak në misionin paqëruajtës të NATO-s në Kosovë, KFOR. Si përgjigje ndaj trazirave, Britania e Madhe rriti forcën paqëruajtëse të KFOR-it me 200 ushtarë të tjerë të premten në mbrëmje. Rumania ka planifikuar të dërgojë së shpejti 100 ushtarë të tjerë shtesë. Në muajin prill edhe Gjermania do të dërgojë 155 trupa ushtarak në Kosovë. Një grup i armatosur terroristësh serb sulmuan të dielën e 24 shtatorit forcat e policisë së Kosovës ku mbeti i vrarë efektivi blu Afrim Bunjaku. Përplasja armatosur vijoi në manastirin e Banjskës, ku mbetën të vrarë edhe 4 terroristë serb. Adoleshenti nga Korça që u godit të dielën në mbrëmje me sende të forta nga bashkëmoshatarë të tij po lufton për jetën në spitalin e traumës në Tiranë. Policia ka marrë në pyetje 15 bashkëmoshatarë. Dyshohet se sherrri mes adoleshentëve ka nisur një javë më parë në rrjetet sociale. Adoleshenti që mbeti plagosur mbrëmjen e të dielës në Korçë pas sherrit me disa bashkëmoshatarë të tij, vijon të jetë në gjendje të rëndë shëndetësore. 14 vjeçari u transportua në orët e para të mëngjesit të së hënës në spitalin e traumës në Tiranë, ku është duke luftuar për jetën. Për ngjarjen policia ka shoqëruar në komisariat dhe ka marrë në pyetje 10 të mitur të moshës 13 deri në 15 vjeç. Ata kanë dhënë dëshminë e tyre në pranin të psikologëve dhe prindërve, ndërsa do të jetë prokuroria që pas hetimeve do të caktojë përgjegjësinë penale për secilin prej tyre. Sherri mes adoleshentëve ndodhi mbrëmjen e të dielës rreth orës 21
në lagjen numër 12 të qytetit. Ata u përplasën fizikisht duke përdorur mjete rethanore, por edhe sende të tjera që i kishin me vete, si doreza e shufra hekuri. Në sher u përfshin të paktën 30 adoleshent. Sipas dhënave nga grupi hetimor, konflikti ka nisur mes dy prej të miturve në rrjetet sociale për një ofendim. Të dy janë takuar të shtunën në 7 tetorit dhe janë zënë mes tyre. Një ditë më vonë, në takimin që kishin lënë, ata kishin marrë me vete edhe bashkëmoshatar të tjerë. 14 vjeçari që mbeti lënduar rënd e me fraktura të shumta në kokë si pasojë goditjeve të mëra, nuk ishte protagonist në këtë ngjarje, por shok i njërit prej adoleshentëve që nisën konfliktin. Në zonën ku ndodhi ngjarja nuk ka kamera, ndaj edhe zbulimi rrethanave dhe autorëve që plagosën në rënd bashkëmoshatarin e tyre pritet të jetë jo i lehtë. Akademia e Stokholmit i akordoi çmimin Nobel në ekonomi një profesoreshe amerikane, Claudia Goldin, u nderua me këtë çmim për kërkimet që ajo ka bërë gjatë karrierës së saj mbi gratë në tregun e punës. Claudia Goldin, një profesoreshe Universitetit e Harvard dhe historiane në fushën e ekonomisë në SBA, është fituesja e çmimit Nobel në ekonomi për vitin 2023. Duke u bërë kështu gruaja e tretë në histori që merr këtë çmim të rëndësishëm. 77 vjeçaria është vlerësuar me këtë çmim për kërkimet që ajo ka bërë përgjatë karrierës së saj mbi gratë në tregun e punës. Akademia Suedeze në njoftimin e dhënjes së çmimit ka thënë se Claudia Goldin ka bërë para llogarinë gjithëpërfshirëse të ardhurave të grave dhe pjesëmarrjes së tyre në tregun e punës ndër shekuj. Kërkimet e 77 vjeçares, e cila është një historiane në fushën e ekonomisë, ka ndihmuar në zbulimin e dallimeve gjinore sa i përket trajtimit ekonomik të grave dhe burrave në vendet e tyre të punës. Studime të tjera të historianes lidhen edhe me vendimet e grave për të martuar apo për të ndryshuar mbiemrin e tyre pas martesës, si edhe me treguesit social që dëshmojnë se gratë dhe vajzat janë tani shumica e studenteve që dominojnë në universitete. Në vitin 1989, Claudia Goldin u bë para grua që emëroi pedagogen në departamentin e ekonomisë në Universitetin e Harvard, që prej themelimit të tij. Çmimi Nobel në ekonomi është çmimi i fundit që shpërndahet për këtë vit dhe fituesja do të shpërblehet me rreth 1 milion dollar. Kemi mbritur kështu në fund të këtij edicioni informativ, por gjithë zhvillimet e fundit i gjeni në faqen tonë të internetit abcnews.al, si dhe mund të na ndiqni gjithashtu në radio ABC 105 FM. Pas pak në orën 20 vjen Real Story. Bashkë më takofshim nesër në orën 19.